shrumis. Kjo është historia e një vëndi ku asnjë njeri nuk ka qenë ndonjëherë. Një vënd thell në pyll, në mes të tokës, ku rriten kërpudhat. Shtëpia e njerëzve të kërpudhave. Shrumit. Oh, po, kërpudha ime u rrit. Kërpudha ime u rrit. Magjia ime funksionoi. Molly! Magjia ime funksionoi. Oh, jam shumë krenare për ty. Pra, si që mund të shihni, shrumit përdorën magjin për të rritur kërpudhat. Jo vetëm për kërpudhat, ata e përdorin magjin edhe për të krijuar art, për të regulluar gjërat. Letë themi për shumicën e gjërave. Magjia ishte kryesisht punë e burrave dhe grave. Gjithçka që gratë duhet të bënin ishin të dukeshin bukur. Njerëzit e kërpudhave ishin shumë krenar për tokën e tyre, për fushën e kërpudhave dhe bishtin e tyre të gjatë me shkurra. Ata shpenzonin shumë kohë duke dekoruar bishtin e tyre me lule dhe ngjyra. Një nat, Molly, kur po vjen foshnja? Nga momenti në moment, shpresoj që të jetë një djalë që mund të bëj magji, ose një vajzë vërtet shumë e bukur, me bishtin më të bukur në botë. Pra me çfarë do të bëjmë? Me një vëlla apo me një motër? Ti... Kam harruar të mbuloj të korrat. Merë një çadër. Një rufe goditi Molly. Asa i ra të fikët. Dhe disa ditë më vonë, foshnja jon. Foshnja jon. Ne do ta quajmë atë Polloi. Molly! Polloi është kaq e bukur. Oh, si është puna? Polloi, Dromu dhe vajza e vogël e Molit lindi pa bishtin e saj. Që nuk ka bisht! Oh, horror! Oh, të merë! Oh, horror! Oh, terror! Jo një shrumi e vërtet! Në asë një mënyrë! Oh, asë një herë! Thyërje! Ka prishur nderin e shrumit! Asë një prej shrumit nuk donde të bëhej mik me Polloin, dhe ajo nuk e kupton të kur sepse. Se prindërit vështronin njëri tjetrin sa herë që e shikonin. Po, asaj i mungonte një bisht. Por nuk e kishte zgjedhur ajo pamjen e saj. Kështu, ndërsa Polloi rritej, ajo u bë më e vetmuar, pasi askush nuk fliste me të, dhe ajo filloi të belbëzonte. Merre këtë! Jo, prit! Lëre më mirë, po e nxjerr vet jashtë. Vajza juaj është ajo? Ha, pra, dil pra, fëmi. A nuk do që ti përshëndesësh miqtë e mamit të babit? Unë... Qfarë, si juaj është ti, vëkluse? Loj... Emri i saj është Polloi. Hyni më një herë brenda. Me qira fjala, Polloi e ka bërë tortën. Ajo, nuk ka bisht. Unë thash, shkoni brenda. Sikur të mos kishit dalë si rufe jashtë. E gjora Polloi nuk e kuptoi kurse për çfarë faj po dënohej. Koha kalonte. Një ditë, Dromu, ti je një nga shrumit më me ndikim të ti fshati, dhe akoma nuk e ke dërguar Polloi në shkollë. Ajo është mjaft e madhe tani. Ti e di se si është ajo. Nuk më intereson. Çdo fëmijë shkon në shkollë. Kështu që Dromu duhej ta dërgonte vajzën e tij në shkollë. Për Polloin, mendimi për të kaluar një mëngjes të tërë jashtë shtëpisë ku të gjithë shikonin çuditshëm, talleshin me të. E shmangnin, ishte i tmerrshëm.
Duke u dridhur, ajo uli në klas, krejt e vetme. Mirë mëngjesi, zonjusha të vogla Shrumi. Mirë mëngjesi, zonja Shrumi. Hapini librat tuaj në faqen 21 dhe le të fillojmë të lexojmë. Kush do të donte të lexonte me zotë lartë? Dëshiron të provosh? La. Përshëndetje. Un jam e lumtur që ndodhesh në klasën time. Kjo ishte hera e parë që dikush dukej se i pëlqente vërtet Polowi. Polowi vendosi që ajo të bëhej studentja më e mirë në klas. Ajo kishte një talent të natyrshëm për magji dhe një nat ajo zbuloi një mënyrë të çuditshme. Shiko çfarë gjeta, një flutur të plagosur. Dhe unë do t'a shëroj sa hapem mbyllësit. Ah, por pse nuk funksionon magjia ime? Ah! Ti nuk mund ta kuptosh mirë këtë magji të thjesht. Jepi një atij një pushim. Hifu! Nën, ti që është e vërtet. Polowi nuk ja vuri veshin asaj që tha Hifu, sepse ajo ishte mësuar të dëgjonte komente. Ajo për të cilën ishte vërtet e interesuar, ishte ta bënte magjin të funksiononte. Babi, e bëra! Vërtet? Gjithçka që duhet të bëja ishte të punoja pak më shumë. Unë... Nuk do t'i kuptosh këto gjëra. Shko më merr ushqimin tim. Polowi po mësonte shumë shpejt dhe ishte në gjendje të bënte gjëra të jashtëzakonshme, magji të reja dhe novatore. Por... Pra, kush e di përgjigjen për këtë pyetje? Po, Polowi? E di që e din përgjigjen. Po, e kuptoj. Thjesht nuk je mësuar të flasësh. A dëshiron të punosh? Po. Ne do të punojmë për të së bashku. Dhe ne do të fillojmë duke lexuar me zë të lartë. Së bashku, çdo ditë, pas mësimit. Në rregull? Në rregull. Pra, ditë pas dite, Polowi dhe mësuesja e saj punonin së bashku pas shkollës. Ato lexonin, studionin dhe mbi të gjitha flisnin. Kaq keq të mos kesh një bish është një gabim dritimi më bën mua kështu siç jam. Ajo që ka rëndësi Polowi nuk është se si dukemi, por kush zgjedhim të bëhemi. Ti je e mirë, je e talentuar, Polowi. Dhe mos lejo askënd që ta heqë këtë prej teje. Në rregull? Si është eksperimenti i magjisë me të cilin ke punuar? Nuk është ende gati. Vazhdo që të punosh me të, në rregull? Po! Polowi kishte një ëndër. Gjithë jetën e saj i kishte thënë se Rufia kishte goditur nënën e saj dhe për këtë arsye ajo kishte lindur pa bisht. E gjitha sepse babai i saj donte të mbronte të korrat e tij të kërpudhave. Po sikur të mund të krijonte një magji në mënyrë që kërpudhat e babait të saj të mos prekeshin kurrë nga vetëtima, bubullima apo ndonjë lloj tjetër stuhia.
Poloi filloi nga puna, ajo punonte pas shkolle. Ajo punonte fshehurazi në shtëpi në mes të natës. Me javë të tëra, me muaj, kaluan dy vite. Dhe një nat... Magjia ime është gati! Ajo është gati! Ajo doli fshehurazi dhe e bëri magjin në fushën e kërpudhave të babait të saj. Atë nat... Hifu! Mund të ketë një stuhi, thonte. Shkon bullo të korrat. Nëna jote dhe unë duhet të dalim. Në rregull, baba. Do të shkoj pas darkës. Por sigurisht që Hifo harroi. Dhe atë nat pati vërtet një stuhi. Një e tmerrshme. Të gjitha fushat në fshat u dëmtuan rënd, përveç të korrave të dromos, për shkak të magjisë së Poloit. Kur prindrit e Poloit u kthyen në mëngjes, çfarë stuhie e tmerrshme ishte? Fusha jon! As mbulimi i kërpudhave nuk do t'i kishte shpëtuar. Çfarë? Fusha jote, Dromo! Molly! Fusha! Fusha! Fusha jon është e sigurt! Por si? Duket si një magji. Hifu! Hifu! Po! Birim! Ti ke krijuar një magji për të mbrojtur kërpudhat tona! On! Jemi shumë krenar për ty! Në jep edhe një magjin! On! Mua më duhet ende që ta përsos atë! Të gjithë ishin të lumtur për Dromon, por dikush ishte xhelos. Kryetari i fshatit... Unë dua që ajo magji të krijoj kërpudha magjike! Ne do ta ndaj magjin në momentin që ajo do të përsoset! Eja pra, në shrumit punoj me magji gjatë gjithë jetës tonë, dhe çdo fëmijë shrumi mund t'ju thotë se kjo magji është tashmë e përsosur. Shkëlqimi në fushën tuaj është dëshmi e kësaj. Ju thjesht po gënjeni veten që t'keni fushën më të mirë të kërpudhave në mbretëri. Ma jep magjin tani, për ndryshe do të t'largoj nga ky fshat për gjithmonë. Por, ju nuk mund t'a bëni këtë gjë. Unë jam kryetar dhe mund të bëj gjithçka. Pra, ose ma jep atë magji, ose për ndryshe... As, guxoni! Pulloi! Hifo! Pra, në thuaj të gjithve, si e bëra atë magji? Unë... Ti nuk e di, dhe e dini pse? Sepse nuk e bëre ti, e bëra unë! Qfar? E bëra unë, mami! Dhe e kam bërë gjithë jetën, që kur fillova të shkoj në shkollë, që nga dita kura i soli në shtëpia të flutur të gjorë e të plagosur. Ti, Poloi! Po, unë shrumi pabisht. Poloi, ti e bëre këtë magji, më vështore, të bukur dhe hynore? Nuk doja që rufeja të lëndonte më askënd. Dhe tani që të gjithë e dinë se magjia funksionon, unë do të ndaj me të gjithë ju. Ja ku është. Kjo magji është për të gjithë ju. Tani askush nuk duhet të nxitoj në stuhi për të mbuluar fushat. Dhe asnjë Poloi nuk do të lind përsëri pabisht. Jemi na vjen shumë keq. Unë nuk kisha një bisht. Por ti harrove që edhe qenjet që nuk kanë një bisht kanë zemër. Zemër që ndjejnë dhimbje dhe fryerje. Dhe ata ende kanë inteligjencë, që mund të bëjnë gjëra të bukura. Po të mos ishte mësuesja ime, do të kisha qarë ende në një cep, duke luftuar për të folur. Atë ditë, shrumit e kuptuan se nuk ka rëndësi se si dukemi, por se kush zgjedhim të bëhemi. Dhe me qëra fjala, që tani e tutje, detyrën për të bërë magji, nuk e kishin më vetëm djemt, por edhe vajzat.